Të nderuar qytetar, me rastin e përmbylljes së fushatës parazgjedhore sonte në orën 24, ne si shtab koordinativ i Rindjes Demokratike Kombëtare për zonën 2 i ftuam mediumin që të japim këtë prononcim për publikun më të gjerë. Para se gjithash i falemderojmë aktivistët për punën e palodhshme gjatë këtyre 3 javëve, si dhe falemderojmë përkrahasit ton për përkrahjen e dhënë gjatë kësaj fushate. Së fundi apelojmë të gjithë popullata shqiptare, që sa më masovikisht të dalin në votime dhe të shprehin vullnetin e lirë tyre politik. Urojmë që këto zgjedhje të kalojnë sa më mirë dhe të mbretërojë fryma e tolerancës dhe mirëqenies. Të gjithë përkrahasve ua përkujtojmë se numri i RDK-s është numri 6. Në vazhdim i japim fjalën kandidatit numër 1 për zonën 2, zotit Gjezaj Shaqirit, komandant Hoxha. Faleminderit për fjalimin. Mundësit që ma dhatë më shprej para mediumi këto prej largës trimave në Kumano. Unë Gjezaj Shaqiri, ish komandant Hoxha, thres gjithë shqiptarët e kësaj zonës, që ditën e zgjedhjeve të dalin pa më dyshje masovekisht të votojnë ata të cilët janë më të dendë dhe më të mirë që mujnë me mbrojt votën e juaj atje ku lindin burimet e problemeve tuaja. Për probleme nuk kemi çka flasim, se i dini më mirë se one, edhe pse kam qenë 7 vite në Tanush, i ngujuar nga këto politikajt apo nga këto horrat shqiptar dhe maqedon, nuk jam jashtë i dezinformatave që se çka keni hekën nga ki pushtet. Ju kisha lutë, keni kujdes, keni frikë Allahit, keni shpresë te Allahi. Vota juaj është një armë shumë e fuqishme sot. Keni kujdes se ku pelëshoni atë vota, po kujna po ja besoni jetën dhe ardhmërinë e fëmijëve tuaj. Njët jeni sigurt, nëse jepni votën atje ku zdot me dhanën, do të keni probleme ju dhe ne. Ne jemi si një alternativë e tretë nga këto dy subjektet që deri më tani e keni pas, se sa të këshia keni pas për tine, po më vjen turp me përmen emrin e tire, i dini ju mirë, ne në RDK, Rilindje Demokratike Kombëtare, jemi të vendosë që me besnikrinë më të madhe të ambrojmë votën dhe interesin e juj ati ku duhet me shkaun. Ne jepni atë mundësi, ju lutem, që të përmisojmë situatat tonat jujat, por jo në aspektin e korupcionit si që kanë bo këto. Nuk do t'jemi pe atine që ka do t'i kërsnojnë me dalë në votime apo në tubimet e tona në të armën. Ja, më apmi besën e Allahit dhe ne do t'a mojnë fjallën se kemi frikë Allahit dhe kemi shpresë për atë që ka e mbajnë fjallën pe rahmetit Allahit. Ju falim deres.